Akimana e lojnë me lojtë, arsena fërinë atë shenë të atë shenë. Arkini, vratë bionën për... Jo, ma daba daba, së knaj se para e kohën daba daba, ta është ka me njëzit qëtër. Daba daba, ta është, në kështë ashtë atë shenë të afë me një. Kështë ka thonë qështë? Jemi rikthy prapë në studio pas klipit që e pam rreth thashë themeve. Lidhemi edhe me banorët sepse ka ardhur koha për një moment shumë të rëndësishëm. Banor, jam prapë me juve. Ka ardhur koha që ta mbyllim zyrtarisht televotimin për banorin e preferuar. Pas pak do ta kuptojmë se cili nga ju ka dalë banori më i preferuar edhe çfarë avantazhi ka në lojë. Banore, pam klipin rreth thashë themeve. Kush po dëshiron me marë fjallën i pare? Unë e vetë që thamë e jo, paka shumë e kena të njëjtën mosh, po? Respektin tam e ka jashtë shpis, edhe me nda ka shpis, ama raportin ndryshe kena me pas. Respektin gjithmonë, po raportin ndryshe. Vjen mirë i themë. Se raportin ndryshe? Një sekot, vjen mirë i themë. Ska rëndësi, rëndësi ka që do ndryshës do jetë më adoleshent. Kjo ka rëndësi. I themë Niku shqyqyr, shqyqyr që Nik i shala i mërgjonat ma serioze dhe jo vetëm pyte. Po se e vërtet, raport me Arjonin jam sill, jam sill me Arjonin si me konë nga Arjonin adoleshent, fëmi, që është raport ndryshe. Gjëni sekon, du shumë që ti më ndryshu. Orion, da me thonë se ty vjetë, nëse unë i kam 30 vjetë, du të musinë si 30 vjetë. Unë e thonë, nuk ka dalë vjetë. Ja, ka mësijatë me, nuk ka dalë vjetë. Ska në bërë, si kur Niki, për shumë që i ka bo lojnë atë shtoj, i ka bo lojnë atë një vjeqarit dhe dhjeqarit dhe vjeqarit. Niki, stasor Niki këtu, këto veç ka full, cili po delë, cili pja pa nuk bo me me jashtë, për në bon depote. Pak vëmendje, leja të punë, falë shkatë. Aja, nisë të ti me këtë vëmendje, apo, zotën bre. Po e, që këtë me zepot vëmendje, kemi apot shpisë ta unë, zë shpjeve të kam e të këshyve, se janë me të vëmendje, po zotën. Jo, fare, ju të i fare se më ndërëse. Mi, ku të rritë është ajapë. Okej. Ha. Ku të rritë është me, një rëndi. Rajko, vazhdo një tjetë, ku shka në i komend. Shumë keq, mos po m'pëlqen sjellja e Arjonit këtë moment, a? Ata se vëllet kë shumë më ja këto, tash pashit me këtë zhjet. Shpreq që da pyta, a do argument jo zlu? Lutem veç pak, Artisa? Po, Arpa? Une, kur jem konë smi, edhe pse gjyshja e ma shumë e madhe, dhe më dhe me madhja shpis tonë është, po gjithë ma në silë si një thmi me mu, nuk ka lidhje këto mosha, i muni me kesh sa done, nuk ka lidhje mosha, dhe pse Niki ka 28 vjetë, nuk besej se Niki du të me thonë adoleshen. Ka ngell në adoleshenë. Nuk ka ngell hetë, se Niki ka asë shumë qasë të nuk edhe më Niket. Arba, ki kujdes me mikrofonin. O, jam të ndreqin të dollë. Mirë, e ndreqin regjia. Du të ndryshosh. Edhe Artisa, po, sa mujta e po këto, më vjen shumë keq për Kenin, se për një me Keni u kona ashtu dyqysh shumë ofër Albionës, më vjen të për keq, edhe Albiona ka drejtën e botës me bo lojën që shdanë,